Emisarët amerikan e europian janë larguar sot herët nga Serbia, por në rajon lanë porosit e tyre. Një nga to, sidomos ajo amerikane, është insistimi për zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuse për pronat e manastirit të Deçanit. Për këtë çështje foli sot edhe kryeministri Kurti, kurse kryetaria AK-s Haradinaj, qëndrimin e tij e bërit njohur ditën përpara në RTK. Ishte maji i vitit 2016, kur gjykata kushtetuese vendosi në favor të manastirit të Deçanit për pronësinë 24 hektarëve tokë rreti, vendim që edhe sot e gati 6 vite nuk ka gjetur zbatim. Kërkesat e faktorit ndërkombëtar që ky vendim të zbatohet kanë qenë të shpeshta e ato po rriten nga dita në ditë. Vetë sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken në një letër drejtuar kryeministrit Koma Park ishte shkruar se Kosova duhet të respektojë vendimet gjyqësore, sidomos ato që ndërlidhen me të drejtat e komuniteteve pakic. Derisa i dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor kishte thënë se zbatimi i vendimeve gjyqësore nuk është çështje e zgjedhjes apo negociatave. Kryeministri thotë se vendimet e gjykatës kushtetuese duhet të zbatohen, por duhet pasur parasysh edhe kundërthënjet historike e ligjore që kanë përcjellë çështjen e tokave rreth manastirit. Është pak i habitshme se si i është njohur manastirit e drejta e palës në procedurë. Aq sa është edhe përfshirja gjykatës kushtetuese në këtë proces duke i dhënë të drejtë manastirit. Çështja e pronësisë së tokave rreth manastirit nuk ishte vendosur nga ndonjë gjykatë përkatëse, dhe gjykata kushtetuese besoi që nuk është dashur të marrë vendim me një çështje pa u konsumuar të gjitha shkallët e tjera juridike. Se Kosova është në një pozicion të vështirë përballë kësaj situate, e thot ish kryeministri Ramush Haradinaj, sipas të cilit vendimet e gjykatës kushtetuese duhet të zbatohen, në të kundërtën Kosova i krijon pengesa vetës. Kur vendos gjykata kushtetuese është vështirë me këtë mbrapa një vendim të tillë. Pra, vendimet e gjykatës janë obligim për ne, është e pamujshme me dalë për situatës që na ka vendosë gjykata, pra kemi te për fështirë. Si kundërshtim ndaj vendimit të kushtetueses, për këto vite është protestuar me 10 herë.